تاج پہ گل مکرو ہے انٹرسانت مشیرن سو ایک ہم پرسلیت تا قرآن پی پردوری دو شپریہی ہے انہیں چھا جیدن قرآن دو آیت دو فیلیمت آیتوے edhe ta kshyri kush për ty në pjanis. Ok? E bojmë nga i khtibar, tash kina me bu provem. Edhe kush fiton këtë provem, kina mi thonë Shekh Kebir, kina mi thonë Hoxhi Ma. Kush hu, kina mi thonë Shekh Sagir, Hoxhi Mu. Ok? Ose Hafez i Mu. Ok. Edhe për pjanizmi, inë në ledhine. Isha. Inë në ledhine, e mu ledhine, hëtë o sabi, në nësarë, në mëgjus, o ledhine, shëtë. Mirë, pas? Inë në ledhine, la ju. لا يؤمنون بالآخرة لا يسمون الملائكة تسمية الأنثى. ما شاء الله. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات لندخلنهم جنات تجري من تحتها الأنهار. الذين فتنوا المؤمنين والمؤمنات. برافو. إن الذين فتنوا المؤمنين إن الذين لا يؤمنون بالآخرة زينا لهم أعمالهم فهم يعمهون. ما شاء الله. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة أن لا تخافوا ولا تحزنوا. ما شاء الله ما شاء الله هذا زعما هذا الدين. إن الذين كفروا بآياتنا أولئك أصحاب الجحيم. ما شاء الله. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا. إكنا فرمان إكنا فرمان. فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون. أيوة يا كدون تدري آيات برافو كدون برافو كدون سورة تيتر برافو كبسوة. Që e falëm namazin e drekës në këtë xhami, aty i takuam këta fëmijë me të cilët e bëm një provim të shkurtër për të i parë se sa kanë mësuar Kur'an. Dhe siç e patë edhe ju, ishte shumë breslënse përgjigja e tyre dhe aktiviteti që e bëm atë. Kurse tash do të shkojmë të takohemi me krye familjarin e familjes së Kur'anit. Pra, një familje e cila njihet sikur familja e Kur'anit. Shkojmë së bashku dhe ta shohim se çfarë do të shohim atje. E jani. Kur të tjera të flejnë, shtratin e largon. Tash jemi pran shtëpisë e kësaj familje, ose të këtyre familjeve, të cilat janë së bashku këto në këtë vend, dhe do të njoftohemi për afërmi me aktivitetin e kësaj familje, si që thash familja e Kur'anit. Do të flasim me krye familjarin, për mes e cilit kanë rrjedhur shumë djem e shumë vajza, e shumë e më shumë nipa dhe mbesa, ku shumica e tyre janë hafizat e Kuranit. Dhe gjithë koha e tyre lidhet me Kuranin, me mësimin e ti dhe mësimdhënjën e ti ndaj të tjerëve. Ti shohim informacionet më të hëllëshme së bashkë. Ta shprejimi në odën e Hoxhës së nderuar Jusuf Bardhoshi, me cilin do të ndajmë disa çaste që mendojmë se janë të paharrueshme për neve dhe për juve. Hoxhi dashur, faleminderit që na mirëprite në odën tuaj dhe shpresojmë që Zoti do t'jap shëndet deri në momentet e fundit dhe të vazhdosh në rrugën që e ke nisur me 10 vite më hartë. Inshallah. Na trego Hoxh, çysh ke fillu ti me praktikimin e fesë? A ke pas dikën në familje që t'ka nxit apo si ke fillu si fëmijë para shumë viteve? Kam pas një vëlla temi që ka pas mësu kështu arabisht, edhe unë me ato kam fillu, si fillim. Pastaj, a ju lërgu me punë e vëllaj, punën të në marrën rrugamura, unë kam mësu të një hoxhi fshatit aty, mas i marrua shkollën fillore, 4 vjetë shkollë kam pas bëhon të në të kohë. Nuk ishte shkollë të veçare më shëllë. Masi marrova shkollën fillore, kam shku ke një hoxhë, një fshatit aty, një Muhammed Gurra që u hejë. Edhe ajë më ka fut në kurant. Ta i ke mësu shkojnë atë arabe? Po, ta i ke mësu. Shkrujnë ti kom pas mësu, ma o para ke vlaj, po ajë më ka fut në... Me ledzimin e kurant? Po, me ledzimin e kurant. Ka kom fillu ledzimin e kurant. Yeah.
ربنا السماوات والأرض وما بينهما. Pasi që i pëmë disa prej skenave me fëmijet që mësojnë këtë xhami, Kuran, herës për atë Kuranit, tash do të flasim me organizatorin dhe njërin prej muhafizëve, hoxhallarëve që i mësojnë këta fëmijë Kuran. Po, unë jam Sulejmani, djali i dytë i babait, i hoxhës. Të nxënësit janë fëmijët e fisit tonë dhe të lagjës. Këtu këtë xhami që është edhe xhamia e lagjës që vinë nxënësit së pari siç e përmendët fëmijët e juaj, pastaj edhe nxënësit e muslimanëve këtu në lagje. Mësojnë çdo ditë Kur'an me juve apo ka ndonjë ditë pushim apo po si? Ka një ditë pushim, ditën e premte kemi pushim. Ditët e tjera vazhdon. Ditët e tjera çdo ditë janë këtu në po çdo ditë. Aq një orë gjys para dite, një orë gjys mos dite. Aq. A ka fëmijë shumë që mësojnë tek ju? Aty rreth ke 20 fëmijë, 20 25. A ka për tyre që e kanë kryer hifzin e Kur'anit tek ka disa e kanë kryer, disa janë fillestar, disa janë në vazhdim. Si është metoda hafezi nderuar tek ju? Fillimisht filloni me shkronja, kush nuk e di shkronjat arabe, pastaj vazhdoni me Kur'an apo po, si është? Fillimisht me shkronjat. Kush nuk di shkronjat, vazhdon me shkronjat derisa futet në Kur'an. Pastaj këto surat e vogla pak nga pak, duke përvetësuar pak nga pak, të gjvitim pak nga pak, derisa vazhdon. Ta që kemi edhe një hoq, që është hafizi madhi shala në tarmë. Së gjuza i din dheri tash? 27. 27, dëmoni i kam betën vetëm edhe 60 faqe edhe e kryin krejt Koranin, mashalla. Apo në realizohen diçka prej Koranit që kemi mësuar dheri tash, një pjesë të vogël, të shkurt? Po, inshallah. Hajde, bismillah. Me zot bukur, ha? Okej? Okay? Bismillah. E'udhu billahi minash shaitanir rajim. تحيتهم يوم يلقونه سلام وأعد لهم أجرا كريما يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا ولا تطع الكافرين والمنافقين ودع أذاهم وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا ما شاء الله عليك ما شاء الله عليك انت شيخ كبير انت شيخ كبير ما شاء الله تاش jemi në konakun e hoxhës Fadil Bardhoshi i cili është njëri nga ndjemtë e hoxhës Yusuf me cilin do të bëjmë një intervistë shkurt lidhje me Koranin, si e kam su Koranin përmendësh, si angazhot me Koranin e kështu më radhë. Normalisht edhe Hoxha Fadil, po ashtu është hafez i Koranit. Hoxh, ju faleminderit për mikpritjen, Zoti ju rujt e ju shpërbleft. Mirë se erdhët, Allah ju shpërbleft edhe ju amen, për vizitën. Amen, Zoti ju rujt. Na intereson fillimisht me ditë fillet e juaja me Koranin, qysh kanë qenë, prej kur kanë qenë, të kush keni mësu diçka nga fillet e Kuranit me juve? Ne si familje me fjalë, baba jon edhe vlezrit janë kujdes për ne me fjalë, kemi qenë të vegjël. Edhe na kanë angazhuar që ne të mësojmë Kuranin pra në familje. Edhe un fillimisht me fjalë kam hyrë në Kuran, qysh kur kam qenë i vogël, pra rreth moshës 6 vjeç, 7 vjeç, më kujtohet me fjalë kjo. Më kanë fut vlezrit e mi që janë matë mëdhej se unë, pra me sa më kujtohet ka qënë Hor Sulejmani, pra vlajim Sulejmani. Edhe pastaj... I cili është edhe hafiz po ashtë. Po, edhe hafiz Kurani. Dhe me fjalë aty pastaj kemi filluar më mësuar suret e vogla, këshu me fjalë disa gjuza Kurani. Pra gjatë kohës që unë kam qënë 8 vjeqare, 9 vjeqare. Pra 8 vjeqare, pastaj un kam udhëtuar për Siri rreth vitit 2002-2003 dhe në 2005 kam përfunduar Kuranin pranë në Siri. Ke udhëtuar në Siri për shkollë? Po, kur çfarë moshe keni pas kur keni shkuar në Siri? 16 vjeç. Dhe pastaj në vitin 2005 kam përfunduar Kuranin në fjalën e Siri. Pastaj kam studiuar në Arabi Saudite. Kam keni vazhduar studimet në Medine. Po,
pra në Medinë. Kam përfunduar fakultetin e shariatit në Medinë. Dhe gjatë kësaj kohë, Allah ma ka mundësuar që të marrë edhe ijazë në xhamin e pejgamberit edhe ta lexoj Kur'anin me një shejkh të nderuar, pra Shejkh Ahmed al-Saidi, edhe prej tij të marr edhe ijazën edhe senedin e Kur'anit. Kam në xhamin e lojës të Bardhosht, Hoxha Ismail dhe Hoxha Bardhje, si di jam atë krejt, jam me disa pej fëmijëve të tëre, është Ishaku, është i kotra më djetë, është hafiz i Kur'anit, është Ibrahimi, anta. Edhe Abdullah. Kjo Abdullahi, kjo i kam su njështë të gjuza, aja është Ibrahimi, a i din të gjuza, apo? Katar i din, po, katar. Kjo? Zekeria, tisë gjuza i din? Ismë, 12. 12 i din, po, më prekove pas. Ti? Kjo din të gjuza, e më shiki? Ha? Emri? Muhammed, mashallah. Emri që i një zemë? Sufjani. I kam njët edhe 5 gjusë edhe e krytë, më jetim 25. Edhe Musafi kam rritë gjusë dhe Kur'anit. Edhe është? Everi. Everi, sa kënë sute? 2 gjusë. 2 gjusë, mashallah. Edhe Everi. Kur ndryshe këto folin edhe arabisht këto folin. Këto e mëshen arabishtin që të në qakit. Kjo është halama interesant, kur të fërsh për një të vogin arabisht, që asë ka nejtë në tokat arabe, asë po në asë një herë, asë që edhe din arabisht me fol, kejtë normal që shpon një na. Sahih? Naam. Kemi ndonjë fëmijë që ka pas periudha të caktuara, për shembull, kjo ndodh edhe te fëmijët e tonë. Me një periudhë ndoshta mëson më shumë, pastaj me një periudhë tjetër ngadalsohet, pastaj prapë kthehet. A keni mujt me kuptu ku është problemi nëse ndodh kësi raste? Normale është. Pasi që ju mirëni vazhdimisht me fëmijë dhe keni më shumë, po, shkaqet mund të jenë të ndryshme. Për shembull, dikujt i bën dorë një celular i mirë, edhe vazhdon me lojrat ai edhe fillon edhe avarsohet në hifdhën e Kur'anit, thonë. Po siç thash edhe në fillim, duhet të jetë mbikëqyrja e prindit, thonë. Prindi do të ketë në kontroll fëmijën. Nëse nuk do të jetë mbikëqyrja e prindit, thonë. Puna e prindit, aty ku duhet fëmija, nuk mund të arrinë atë rezultatin që përpohet. Faktikisht ata edhe nuk janë të pjekur me kuptu, ashtu sa duhet rëndësinë, rëndësinë e hevzit. To, shkaqet mund të jenë të ndryshme. Po një nga shkaqet mund të jetë edhe kjo prekupimi me gjëra, me lojra, me këshu edhe ngadalsohet hevdhi. Fëmijët që vinë me mësu hoqë të ju, kanë drejtë kënë diçka me veti celular ose gjëra teknologjike këto trejat për fëmijët? Jo, nuk e lejmë. Në kohën e mësimit nuk e lejmë me celular fare aty. As me pas me veti, faktikisht? Fare aty. Mund ta ketë me vetë një celular të thjeshtë, më këshu celular me internet, më këshu jo. Një celular të thjeshtë sa me komunikuar me prindin, po. Kurse këshu celular me internet më këshu nuk i lejmë, sepse do të prekupohet. Ushtarë, ma si u ktheva nga ushtria, atë e kom kap Kur'anin pas taj, duke lexuar, më vazhdimisht kom pas lexuar Kur'anin. Njëherë në Amazon e përfundoja, pas taj edhe gjatë gjithë vitit lexoja pjesë, sa kisha mundësi. A kishi Kur'an një në shtëpi? Kishim Kur'an në shtëpi. Faktikisht ka qenë familja, ka qenë fetare? Po, ashtu ishte diçka, kishte, po njerët e tjerë nuk ishin DNI, vetëm këta vlajësit, këj vlaj që kishte dini kështu nga Kur'ani. Edhe pas taj duke më zhvillu ka qika qikë kështu në, du me thonë. Në kohën e manitit masi u mëllë feja, atërë më kështë mësi me mësu ma, vetëm se ma një Kur'an të vogël, pa ta marrë një Kur'an të vogël kështu në, atërë qysh atëhej, kom vonë syzat. Shkohë me vonë, më marrë me syzën me smadhuj që i katë Kur'anin se kishëm vështirësin ledzim. Dushim me marrë me vete, vazhdimisht, pas Kur'anin, vazhdimisht me vete. A, faktikisht në kohën e komunizmit, ju një friksu me pas një Kur'an matë madhë që mos më ranë sy, mos mu duk. E ke marrë vogël, pa i ka pas shkone shumë të vogla. Po, e kishte shkone të vogla, unë marrë i pas syzë atje, vinja të syzë atje, ledzoja ka në qimë tonë atje. Dhe me thonë, gjatë pushimit, drekës, kishim 2 orë të 3 orë pushim atje, qasëm një qështë edhe mjënë atje, lezojnë një orë përshemë. A ka ndodhë që të ka po dikush duke lezu Kur'an, apo të ka lemru dikush
të kështeti? Ja, se përgjithsisht ata atyre u rushëm në ata që ishin si spionazhës ata komunistat, kurse popullin përgjithsi nuk spionate. Edhe të fatë më shikojnë edhe duke lezuar nuk kishin problem. A ke ushtru detyrën edhe t'imamit, hoxhës, në atë ku? Po, kom pas më mirën shumë njerëz për të vdekur, për më thonë për varrim, për cilën e gjenazës. Kom përshu për cilën e gjenazës, i qifinos një, i fal një gjenazën, po me 2-3 vetë, se kështu ishte atë, nuk ishte gjëmat madhë, nuk lehoj që të fali gjenazës ashtu. Po ja se dhe falje natën, ja se mi dhomë atje, 2-3 veta, i fali në mërën e gjenazës. Ta shemi në dhomën e hoqës Ismail Bardoshi, në odën e ti, e cila një kosisht është edhe dhoma e punës, ku a i punon këtu, i pret mësafir këtu, ledzan dhe punimet e ti që i bën, ose ledzimet e ti i bën këtu në këtë dhomë. Allah e shpëleft hoqën për mikpritjen, për gatishmërinë që me na tregu diçka sa do pak nga jeta e ti, e që nuk ka dyshim se shumë prej neve shqiptarve, në troje tona kemi pasur rastin të njojmë hoxhën për mes ligjeratave ti, për mes aktiviteteve, por tash do të mundohemi diçka edhe me të private, me thamë kështu, në që të mundohemi që të marim sa më shumë sime prej të mirave dhe aktiviteteve të hoxhës. Hoxhë dashur, fillimisht patëm dëshirë që të dim jetën tuaj si fëmi, rritja, fillimet, marrjes me dije, me Koran, e kështu me radhë. Jam rritur në një familje modeste, në Dragostuj të Librazhdit, prefektura Elbasanit, pra që gjendet në lindjet Shqipërisë, në kufi me Maqedoninë. Familje fetare, alhamdulillah, si nga ana nanës dhe nga ana e babës. Atje kam mbaruar dhe shkollën fillore, shkollën 8-vjeçare. Kuranin e kam mësuar në shtëpi, kam mësuar të këndoj Kuran në shtëpi. Ka qenë babai ai i cili më ka mësuar të këndoj Kuran dhe siç themi ne, domethënë më ka futur në Kuran me një abetare të vjetër, të botuar para mbylljes së fesë në Shqipëri, që babai im e ruante. Edhe e kopjonte me dorën e tij, ka shkrim bukur babai, alhamdulillah, edhe arabisht edhe shqip. Edhe e kopjonte me dorë edhe domethënë na jepte neve. Pastaj mbaj mend që kam kënduar xhuzin Amme me babain tim, kam filluar nga surja Amme. Kjo do të ketë qenë nga fundi i regjimit komunist apo kur ishte duke u shembur regjimi komunist, ndërkohë që vëllezërit e mi më të mëdhej kanë mësuar domethënë nga babai gjatë regjimit komunist. Në fillim kur ke filluar, sa vjeçar ke qenë kur ke filluar me babain në Kur'an? Po mund të kemi qenë, domethënë aty në mosha 12-a, 13-a, 14 vjeç kështu domethënë. Dhe mbaj mend që kam mësuar Kur'an, më ka mësuar babai, edhe të shkruaj gërmat arabe, por edhe të këndoj abetaren, në arabisht kuptohet. Një herësh me nënën time edhe kemi hyrë një herësh në Kur'an. I themi hyrja në Kur'an, do më thënë të mësosh të këndosh Kur'an. Në këtë situatë, hoqë, për dhe sa keni qenë edhe keni ushtru detyrën e imamit edhe je marrë me Kur'an, me siguri pastaj kanë orë dhe fëmija. Po, po. Je marrë tu, kanë orë dhe fëmijë. Po. Sa fëmijë ki? 11. Mashallah. Që është në të hajrit? 7 dim e 4 vajzë. 4 vajzë, inshallah. Pastaj, a je kujdes edhe për fëmijët e tu që t'ju japësh diçka nga Korani? Po, jam kujdes, më ndosha, po tash e kishe edhe frikë madhe se ta ishin fëmijë. Ajo lufta më madhe e aty e komunizmit ishte që ke ky person, ke Jusufi, nuk kemi mundësi që t'ja zhdukim këtë mbeturinë të skalumës që ekziston, kjo feja. Por dum që ky mos e trashgojnë ke pasarësit e ti. Kjo ishte synimi atyre. Edhe unë fiksohesha që të mësoj shumë këtyre se... Fëmija të regojnë. Fëmija të regojnë, fëmija të regojnë edhe këshu. Mi po si të qoftë, unë që është mënu me disa libra shqip të a brëmos vend të e ta, jo po me vlute, me këshu këllohi me ta shumë hera. E atje me vlute përshkruat historie e pejgamberit alejhis salam. Në më në kom pas lezu këtyre
jam interesu atëherë me qu në shkollë të mes me këta 12 Azemin dhe Sulejmanin. Më thoshin tjetë, pëse më nëhesh këtë ti, nuk ka se mu me që këshë marrë gruën, kënë thisë kulakësh aty, dhe nuk parashikoj që të mipin shansë për të në vazhdu shkollën e lartë, fëmitë në mi. Po thoshë, unë nuk dhe se si bëhet puna, se si dhe të rrëdhin qashtje të Allahoj, din se që e bëhet. Unë duhe që këta ta kënë të unë të zhvillu, të kënë pak shkollë, e në sahabët feja, dhe me thonë, të parët i shalë të ti qoj për feje. Edhe është ndodhi, kur bo, dhe me thonë, demokracia u liru feja, unë i parët, dhe me thonë, i qova këta, kam që Azemin, edhe e dy gotët hapë në herë e parë në Tiranë një kurs, një mujore, ta. Tu e në unë i qova në Tiranë. Vështëmisht në mënu që ti fusë të për shkolla, ma në fundë, kam që u hapë një shkollë në Crik, atje qoha Azemin, qoha Sulejmanin, ta dy, edhe qoha në Ismailin. Ismailit i dule shansi për një kësiri, edhe vazhdojnë në Siri. Kurse Azemi bënja një vite gjusëm aty, mëllë e shkollë aty, shkojnë për Shkopi, atje bënja dy vjetën për Shkopi, u nëllë dhe ajo, a i dejtori që i ishte ati në Peshkovi e mori atëm në Jordani. E bon një 3 vjetë ati në Jordani. E kësu... Faktikisht mundësia jote për me imësu këta Koran ka qenë e kufizuar në atë ko. Po, po. Por ju vazhdimisht e keni pas zemrën tuaj që në momentit që hapët mundësia ti drejtoj fëmijët në rrugën e... Ashtu e kom pasë qëllimin, ashtu e kom pasë. Dhe Zotit ta ka plëtsu e? Elhamdullah. Ju jeni? Abdurrahman Bardhoshi. Djali? Azem Bardhoshi. Azem Bardhoshi. Jeni hafezi Koranit? Alhamdullah. Keni mësu Koranin këtu përmendsh, apo dikon tjetër? Këtu e kemi mësuar përmendsh, pastaj më te kemi vazhduar me përsëritje. Jeni edhe në studime, mëse e di. Ku studioni? Tani studiojmë në Zher, në fakultetin e shëriatit, viti e parë. Mashallah. A du këndosh dhe shka nga Korani? Po, inshallah. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Inna ashabal jannati al-yawma fi shughulin fakihun. هم وأزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون سلام قولا من رب رحيم وامتازوا اليوم أيها المجرمون ألم أعهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم ولقد أضل منكم جبلا كثيرا أفلم تكونوا تعقلون هذه جهنم التي كنتم توعدون اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون جات مسيم دانيس كيني دوني وشترسي që ju paraqitet me fmi ose keni ndonjë metod që mendoni se është e mirë t'ja u tregojmë të tjerëve që ta praktikojnë? Arsyet tjetë vëndetje dhe shtytja e prindërve, kjo është shumë rëndësishme. Nëse prindi, do t'i nëzisë, fëmijët e ti që të shkojnë në halakatet e Koranit, vazhdimisht do t'i jetë në bikëqyrës, me lejnë Allah të arritët rezultatin mësë. Pasi që fëmijët e përfundojnë hefzin të kjo,
Bëhet ndonjë provim i fundit për gjithë Kur'anin? Po, po, bëhet një provim Kur'anin. Bëhet një ishi. Fest e vogël simbolike. Për atë fest që kam marruar. Qera se vogla. A i bëhet edhe pyetje nxënësit? Po normale, profesori që e ka pas vazhdimisht i bëhet pyetje kur ai përfundon Kur'anin, pra dihet që profesori e din mirë se ku është rezultati i ku ka arrit ai, si ka arrit ai. Rabbi samawati wa rabbi al-ardi rabbi al-alamin wa lahu al-kibriya fi samawati wal-ard wa huwa al-aziz al-hakim. Barakallahu fik. Takbir! Mashallah, derimi alhamdulillah të fundoj mësimin e Kuranit përmendësh. Allahu e shpërbleft, Allahu e bof dritë, dynjën dhe në ahiret. Alhamdulillah, derim, salat, e temme hifdhe al-Quran. Sallallahu e gjallë lehu nuran, o barakëten, o rifaten lehu fi dunja o l-akhira. Dhe fa Allahu bikë l-Islam al-Muslimin. Aziz i mejnë që ti e ke nëzirë si hafes, sovjetiko? Mirë ju është klasë 4. So i bjenë dikun 10 vjetë? 10 vjetë, 10 vjetë. E kod përveç të fëmijëve, mësoni edhe të mdhej, kur hafes e Kur'an? Po, kemi disa pak më të mdhej, më shumë më shatë vogla më rëmën, po ka dhe disa përshme që janë klasë 8, klasë 9, po me shkëputi ata, jo regullisht. Kurse këto dhejgjit i kemi regullisht. Përveç babaj, dhe mund përvrejt që edhe nëna ka pas interesim për mësimin e Kuranit. Pasaj e ka qenë edhe kujdesi i nënës me juve po ashtu, si ku që ka qenë i babaj me fmi tjerë, jo vetëm me juve, ndoshtë edhe me gjithë fmite. Pa tjetër, pa tjetër, nëna ka një rol shumë të rëndësishëm, ka bërë një punë të madhe, asë njëherë nuk është bërë pengesë, për të mësuar Kur'an, për kundra zi, gjithë një në kanë zitur që të mësojmë Kur'an, të mësojmë fejnë, të praktikojmë fejnë e Allahut, të kemi frikë Allahut, të ruhem nga gjunahet. Edhe vazhdojnë edhe sot e kësaj dite të do më thënë të ketë një rol shumë të rëndësishëm. Do më thënë, ajo nuk ka maruar ndo një shkollë, ka maruar shkollën fillore, por unë nuk besoj se një femër që ka marruar një shkollë pedagogjike mund të jetë më aftë se ajo për të këshilluar, për të porositur, për të ndjekur çështjet e familjes, të djemve të saj, të vajzave, të mesave, të nipërve, të këshilloj për çështjet e fesë, të tregoj dhemshurisë, nëna është simboli dhemshurisë, domethënë dhemshuria dhe mëshira që përhapet në një fest të madh, siç ka qenë përpara, domethënë që ndjente njeriu keqardhje dhe për edhe kishte mëshirë dhe për kushurinë e tretë, dhe për brezin e tretë. Ndoshta edhe më gjerë se kaq, domethënë nëna ishte ajo që ishte promotori, ishte domethënë nxitja e madhe e mëshirës dhe keqardhjes. Të tjerë kanë qenë femra dikur. Sot për shkak të materializmit, domethënë sikur zbehur roli i nënës shumë, domethënë. Po. Jo më interesu, pastaj shumë ka qenë një hoxh, një sa hoxha. Ai megjithëse e kishim larg atëherë në fshat tjetër, nuk ishte në fshatin ton. Po unë kam pas lidhje me ato. Vazhdimisht shkoja e pyesja ai dinte gjuhën arabe. Shpjegonte hadith, më shpjegonte në një ajet nga Kurani kishte mundsi. Ti shkojnë prej fshatit tuaj në një fshat tjetër? Po. Normalisht në këmbë, atëherë? Në shkojnë në këmbë, s'kishte, ishte në për malë dhe shkojnë unë atje. Vetëm vetë. Shkojnë atje. Po, ti ishte pastaj për atyre që si keqë barë, sa që po të më shifë të një njërë, kështë unë e jo, po pëse shkojnë këj, këtë sa hodja, pëse që bëna një tema tonë. Një rast që loj që dhe shkojmë ke sa hoqa, po nuk i rashtë në thej rrugës ki shkonte, që ishte, dhe me thonë, rrugë njohër, po i rashtë për shkurt mi brimi, mi si kodë, mi shpatë aty, në bitë e ma shkurt edhe, dhe shkojmë atje ke ishte kë banon të kë hoqa. Këta lagja aty më këshin pa që hyra aty, po nuk e këshin, ashtu ndëresën se po shkoj ke hoqa, po mendojnë se mos kjo është një diversant që ka atë kitë rrugë, të kodë shumë, edhe kishin pushtë, ta ishin, dhe me thonë ta me tos,
më kishin, dhe thonë, push me lejo, kishte qëfëria. Dalë një dyvet me push atare, po kërkojnë anë. Më shkoha ke shpia ti hoqës aty, kërën pa njoj për atyre, erta aty ka, ha, po ti. Po të shumë, erta ke hoqës, po s'jove këtu, anë, ai nuk ishte aty atë, e kishte më bderë. Thot po, dhe po, na thot po të kërkojmë ty, thot kujtu, pëse edhe anë, e thot në rrugë, në tërës, thot erta keqë, thot. Thash, po më thash, po shkur të nej, thash, po që të kërkojmë? Kanë mëndu se i hajdut, apo? Se mos je diversant, je një njeri që tratar regjimit, dhe me thonë, të ik nga një burk ose një gjonë në shtetit edhe, kërkon të mshyve shtetit në rrugë pa rrugë, me fjallë. Thash, unë edhe, thash, këne, thash, që ma shkurt, nuk edhe, thash, ma ato qëllime që i kënë një ju. Po tha ata blezit tonë, po kërkojnë me bushka, kërkojnë një për gjakë, tha. Thash, po, thuj aty, unë jam i thua, dhe unë kam. Subhanallah. Një fjallë, kështu e. Faktikisht, dëshira jua e madhe që me mësu fejnë, nuk është realizu ashtu si që keni dosh ju. Ashtu, po pas taj ti e ke bërë dëshirën tuaj të fmitë të tua. Po, po, ashtu. Edhe aty, faktikisht, Zoti e ka realizu atë dëshirën tuaj, ndoshta më shumë sa që ke mendu ti. Po, elhamdulillah, më nësoj Allah, e këta, mësu në të qka për fejës, më bonë hafizë, elhamdulillah, kjo është nëjësi. Vetë, keni mësuar diçka gjatë se i kohës Koran, prej që ke fillu deri në ditën e sotme? Po, kom pësu diqka dhe me thonë në Kuran e lezoj nuk vengohem shumë në Kuran me gjithë se me gabime ndoshta se nuk e kom marrë ashtu në me mësuz direkt ashtu në, po diqka mi e jam anu me lezoj. Edhe përmend që keni mësu diqka për pjesë për i Kuranit? Edhe përmend disa, më ndohem, po. E kështu me lezim, e lezoj. Më thonë, njëherë muajt e zërë e Koranë, në vazhdimisht, të muajt. Hatme? Po, njëherë muajt. Një hatme në muajt, kjo është? Po, po. Gjdo dita, unë një gjusë nga Koranë, e lezoj, me të lezu më. Mashallah. Edhe tash, edhe këtash, kur jenë këtë moshën e shtyrë? Po, po, edhe tash. Një gjusë e ki 20 faqe në ditje, e lezojnë pa tjetër? Po, po, e lezoj. Tash e kemi një hafiz të arshëm, i cili do të në recitoj diçka prej Koranit. Ky është edhe nip i familjes së Bardhoshëve, apo? Po. Ti, kush je ti? I Bilalit. Emrin si ke? Ammar. Ky është Ammari, është djali i hoqës Bilal Shkrepi. Ammar, apo në lezonë ti diçka prej Koranit? Po. Hajde, bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Qaf. والقرآن المجيد بل عجبوا أن جاءهم منذر منهم فقال الكافرون هذا شيء عجيب أإذا متنا وكنا ترابا ذلك رجع بعيد قد علمنا ما تنقص الأرض منهم وعندنا كتاب حفيظ Pas që këtë studime, keni arë këtu dhe jeni angazhuar në mësim dhenjën, e? Pa. Që i thejmë ne muhafiz, ose në to ka tonë a thutë muhafiz, që i mësoni edhe tjetë, edhe në zënë se tjerë i mësoni Koran. Pa, ashtu. Të shkanë familjet juaj dhe fëmijët e lagjës të që vinë dhe mësojnë. Gjithsej kohës, angazhoni prapë, jeni të lidhur prapë me Koranin? Po, normalisht që, elhamdulillah, me fjallë gjatë kësaj kohë, përpiqemi me fjallë që ta përsërisim Kuranin. Elhamdulillah, Allah na ka mundësu që ta përsëris Kuranin ma tepër se një herë në mujët. Me fjallë program për ta përsërit. Edhe bëhet e lehtë. E mësim dhënja, hoqë, hafizin dhe rumë, mësim dhënja ndihmon në përsëritin e Kuranin, mësim dhënja Kuran. Po, po, nuk ka dyshim, me fjallë mësim dhënja, kjo ndihmon me fjallë për ta përsërit Kuranin, për ta përvetësuar ma tepër mësimin. Edhe me fjalë për qënë edhe ma lehtë pas taj përsëriti. Si cili me përmen ka një ajet, që në qatë ajet përmenet një kafsh. Se aso se dit tash. Edhe një hajetën të sa. Paj, kjo e përmen, e kalën, bravo. Kjo e përmen një gjarë një të kohë me musë në resma. Hajde. A, i gjitha unë këtë shkova. Bravo, bashala. Ibrahimi e përmen një Wal bighale, wal hamile, Allah e përmen mushkën, magarin, që
kuajt që me hypën në tomi për dhërë. Dhe s'pak, së fjani? Inna hadha qaratu safa. Inna ka. Bravo. Sigoni e përmend surën Bakare që Allah i ka dhënë për gjopën. Inna ka wala fati la fawq al habibi. Allahu akbar. Bravo. Kjo e përmend një ajet që Allah thotë zoni më i urrëtor është zoni i Bakarit. Është ajeti thëmënte azwaj min adani thaini wa min al maz thaini. Mashallah, bravo. Mashallah. Përmend që Allah i përmend dash, dashnojt edhe rrit. I kena bu tre shetë që ju kumbaj edhe ma kjetë kena me mërë. Këtë ju mund maja? Ti, kjo edhe këtë parë. Qëfar metode me ndoni se është më tërheqëse për fëmijët? Për me nëzit me mësu Korana, është ajo metoda pak ndoshtë ajo farë largësia me fëmijën, apo fjallët, apo cilë është? Afremitet, ashpërësia nuk bëndobi asë njerë. Bëtë afremitet me fëmijët, me të butë, me këshjela, shumë. Jo, me ashpërsi asgjë nuk arrihet. Ashtu siç ka thënë edhe pejgamberi alayhis salam, nuk arrihet asgjë me ashpërsi. Në rrëzimin e regjimit komunist u hapën institute, por edhe kurse në Shqipëri. Edhe unë mbaj mend që në vitin 92 kam marr pjesë në një kurs një javor në Tiranë. Por ndërkohë kisha mësuar me babajn, kisha mësuar diçka edhe me vëllezërit e mi më të mëdhej. Pastaj në vitin 93 jam regjistruar në Institutin El Faruq në Cërik, që është një nga qytezat e qytetit Elbasanit. Aty kam qëndruar 3 muaj, kam përforcuar më shumë mësimin e Kuranit, kam mësuar xhuzin amme përmendesh. Kam mësuar edhe diçka arabisht, domethënë zgjidhimin e foljes edhe domethënë metodën e parë, domethënë që me cilën jepim mësim atëherë në arabisht dhe që një shans i mirë, një mundësi e mirë, domethënë rris nga Allahu subhanahu wa taala që nga Instituti El Faruq nën kujdesjen e një hoxhe të nderuar nga Xhidja, profesor Fehli thoshim ne, kemi marr udhtim, domethënë kemi nis rrugën e kërkimit diturisë për Damask në Sham. Dhe alhamdulillah. Pastaj këtë periudhë, pastaj ka fillu periudhën tokat arabe. Ku keni shkuar tokat arabe, tash ka qenë Damaski me Saudi, pastaj keni kalu prej Damaskit në Riyadh. Në Riyadh, Arabi Saudite. Gjatë kësaj kohe, lidhja juaj me Koranin ka qenë e vazhdueshme? Po. Alhamdulillah, në Damask kushtoni rëndësi mësimit Kuranit përmendesh. Jo vetëm pjesës që na kërkonte Instituti El Furqan, por kujdestarë dhe mësuesit në nxisin që të mësojmë dhe më shumë. Dhe mbaj mend që kam mësuar dy xhuzat e fundit, dy apo tre xhuzat e fundit, tre xhuzat e fundit i kam mësuar domethënë në kujdesin e mësuesve, por edhe të kujdestarëve të konviktit. Dhe më pas kam kaluar të mësoj nga surja Bekara, ose katër xhuzat e fundit kam mësuar, pas e kam kaluar të mësoj nga surja Bekara, dhe kishë një fletë, si pun regjistri, kujdestari, edhe kujdestaret e konviktit ishin hafuza. Në kjo ishe veçant, ishin hafuza, ishin mësuar nga hoxhollarët, nga hafëzat e Damaskut. Hafëzat e Damaskut janë ndër më të njohurit në botën islame, kanë Kurani me i gjazë, njohën të gjitha mënyrat e këndimit Kuranit, dhe për ditë mësoja nga i faqe, kur kaloja nga sura Bakara, dhe do të regjistroja, dhe vendosë edhe vlerësimin mësuesi, kur do mbaroja xhuzin, bëja provimin, dhe kështu filloha me ecë pak nga pak. Në Damask për 4 vite, kam mësuar shumicën e Kuranit, dhe e kam plotësuar mësimin e Kuranit përmendesh në kur kam qenë në Riyadh. Pra fakti ka pasi lidhje të vazhdueshme me Kuranin. Në Riyadh keni shkuar te ndonjë hoxh? Keni mësu apo keni mësu vetë? Jo, kur në Riyadh kam mësuar vetë dhe u athoshja shokëve. Por kishim edhe pjesën që na kërkonte universiteti. Universiteti kërkonte vetëm 8 xhuza, por unë domethënë kam bërë përpjekje që ta mbyll Kur'anin.
gjithë fëmijët e tu janë edhe hoxhëllar, të gjithë. Faktikisht kjo ka qenë dëshira juaj, po fëmijët edhe ata e patën atë dëshirë të njëjtë sikur dëshira juaj? Po, ne ata kanë pas, derisa e morën atë rrugën, alhamdulillah. Boni edhe edhe Allahu. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Ndoshta është për rasteve të rralla në Shqiptari na që i njohim, që një prind i ka 7 djem dhe të 7-tit i ka hoxhëllar. Dhe disa për tyrë janë edhe hafiz, që kam su Kuranin për mençë. Po, po, po. Dhe përveç djemve, keni pasaj nipa dhe mbesa. Po, po. Ka ashtu që janë hoxhëllar, apo? Po, ka për tyrë hoxhëllar, ka për tyrë. Janë hafiza, e ka, shumë, alhamdulillah. A përsërit me ta ti Kuran gjatë ditës, me fmi, me nipa, me mesa, a lezon diçka prej me ta së bashku, a lezon ata të këti, apo? Jo, ata tani si marrin kjo unë, se ata janë pajis me dini ma shumë të sanë. A dihet numër i sakt i hafizve në familjen Bardhoshi? Në familjen Bardhoshi, Gjaj Isuf Bardhoshi, ka 11 fmi dhe 60 nipër dhe mbesa, nga të cilët 45 ose 46 janë hafiza, 36 prej nipërve dhe mbesave dhe 9 ose 10 prej fëmijëve të gjyshit Suf Bardhoshit. Sipas mendimit tuaj, cilat janë shkaqet kryesore që familja Bardhoshi ka arritur deri këtu? Shkaqe kryesore që familja Bardhoshi kanë arritur në këtë nivel është pikë së pari për kushtimi dhe devotshmëria e gjyshi Suf Bardhoshit që në kohën e komunizmit, i cili nuk pranon të kursësi në shtëpinë e tij të hynte harami, po ashtu nuk e kalon kur namazin, ajsa nëna bashortes time, gruaja e gjyshi Suf Bardhoshit, ka përmendur faktin që prej ditës kur është martuar me burrin e saj, as një ditë nuk e kalon namazin e natës, ngrije gjithmonë për para se të hynte koha e sabahut. Po ashtu, janë lexues të rregullt të Kur'anit dhe kryesisht çdo kush prej tyre e bën një hatme në muaj minimalisht. Tashimi me Shuaibin. Shuaibi është i djali i Sulejmanit, i hoxhës Sulejman, hoxhës dhe hafizit Sulejman Bardhoshi. Shuaibi është duke studiu në Universitetin Al-Qasimiyye. Në Universitetin Al-Qasimiyye në Emirate. Po, edhe po ashtu Shuaibi del edhe imam këtu shpesh në xhamin e Lagjës, për arsye se përveç se është hafiz e ka edhe një zë të bukur. Inshallah dhe shuaj bina lezën të shka prej Koranit. Bismillah. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Sabiqu ila maghfiratin min rabbikum wa jannah. وجنة عرضها كعرض السماء والأرض أعدت للذين آمنوا بالله ورسله ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم ما أصاب من مصيبة في الأرض ولا في أنفسكم إلا في كتاب من قبل أن نبرأها إن ذلك على الله يسير لكي لا تأسوا على ما فاتكم ولا تفرحوا بما آتاكم والله لا يحب كل مختال فخور الذين يبخلون ويأمرون الناس بالبخل ومن يتول فإن الله غني حميد. Cilës moshë fëmijët vinë të mësojnë te ju? Qysh moshën 5 vjeç. Filloj me mësu shkronjat, atë abetarën Kaidetul Bagdadije,
është ajo e shohim më përshtatshme, kemi parë atë në mënyrë se si kanë radhitur ata. Edhe fillon futet në Kur'an, pak nga pak, kur ai arrin të futet në klasë të parë, arrin mund këtë mësuar 5 gjuzat e fundit, nga sura Ahqaf deri në fund. 5 gjuza faktikisht për ata që nuk e din, është 100 faqe pra përsisht në Kur'an. 100 faqe në Kur'an. Vazhdon gjithashtu, kur mëson diçka të re, fillimisht, dy rreshta do përsëriset ato që i ka mësuar, çdo ditë, derisa arrin në gjysmë faqe. Pastaj do të bëjnë 2 faqe, 3 faqe përsëritje. Pastaj faktikisht përveç hevzit që mëson, pjesët që kanë mësuar përmendsh, zbashku me të vjen edhe përsëritja e mirë vazhdueshme. Shumë e rëndësishme, çdo ditë i kërkohet përsëritja. Përsëritja që e ka mësuar më herët. Që ka mësuar, pra, kur mbaron një xhuz, atëherë merret provim. Duhet pra patjetër që ta ketë xhuzin pra komplet, pra 20 faqe përmban një xhuz, pra merret provim nga profesori, nga hoxha. Edhe nëse kalon xhuzin, atëherë kalon xhuzin e re. Nëse kalon provimin, kalon hidhet në xhuzin tjetër. Derisa arrin i kërkohet pastaj përsëritja çdo ditë nga 5 faqe. Pastaj faktikisht sa më shumë, aq më shumë i shtohet edhe përsëritja. Shtohet edhe përsëritja. Derisa e përfundon Kur'anin. Pasi e përfundon. Për sa vite prapërsisht mendohet që e përfundon Kur'anin apo nuk keni vetë caktuar? Nuk kemi ne, sipas aftësisë së nxënësve. Ka disa që e përfundojnë më shpejt, disa më vash, pasi e përfundon Kur'anin, atëherë i kthehet përsëri përsëritje. Sepse normalisht që e ka harruar, se ka vazhdu një kohë. Dhe i kthehet me 5 faqe çdo ditë dhe i kërkohet gjithashtu te 7 faqe të thbit pra përsëritje. Derisa bazë mbaron herën e dytë, atëherë vjen për herën e tretë i kërkohet 10 faqe në çdo ditë. Faktikisht herën e dytë e bën një përsëritje komplet Kur'anit. Pastaj vjen edhe hera e tretë. Hera e tretë. Pra përsëritje. Po, i kërkohet nga 10 faqe herën e tretë. Pasti e mbaron edhe herën e tretë me 10 faqe, atëherë herën e katërt vjen me një xhuz në ditët. Arrita pastaj do të thonë në verën e fundit kam bërë një përsëritje të plot Kur'anit, në verën e fundit që të studimeve. Nuk kam ardhur në Shqipëri, bëra një përsëritje të Kur'anit. Pastaj kam filluar hijazën me një profesor timin nga Egjipti, një sheikh që ishte mukre, kënduesi Kur'anit në Riyadh, për të marrë hijazë. Edhe i këndoja çdo ditë hijazë është diploma që vargu i transmetuesve, po. Është diploma, por edhe vargu i transmetuesve, se ne po. Kur'anin e kemi me varg zinxhir transmetimi deri tek i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam. Edhe i kam kënduar atij çdo ditë, çdo javë nga 2-3 herë, këndoja i, domethënë nga 10 faqe. Dhe arrita, alhamdulillah, nja 2-3 ditë para se të kthehesha nga Shqipëria, pra se të kthehesha përfundimisht nga Shqipëria, ta mbyll Kur'anin, ai ka qenë shumë inkurajues për mu, ja kam thonë përmendesh, dhe më dha dhe ijazën në fund, të dëshmin për cilën folëm pak ma përpare. Gjatë ditës, kohën, përveç që të regove se një pjesë të kohës e ke ndohë për leximin e Kur'anit, që keni ndo një pun tjetër që ju levezni, bëni gjatë kësaj kohës, edhe pse i keni bërë disa vjet, po dukesh i fort, mashallah, dhe me memorie thjellët, mashallah. Mirë, kam qenë, mirë, alhamdulillah, nuk kam pas një smullik një ashtu, po. Mirë, më ka raste që u nevojitet këtyre Kur'an, dhe me thonë, duhen të ndaj në pjesë, se me majtë Kur'an në kështu të gjithë, ose do prishet, ose edhe pesheron. Në fjallë, unë ndaj, e bëjnë 6 pjesë, që ato, trak, ndaj, tak, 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 ene i lithi me kapak në ashtu, ene ka 5 gjuza. Nga 100 faqe e ndonë Kur'anin. Po, po. 106 pjesë. Që me lezu ma letë, fëmi. Me lezu ma letë, ata në tonë se me lezu ma letë. Kom bo në 7-8 Kur'an, ndaj një sen atje, i bo në kështu 5 pjesë. Mashallah. Faktikisht i ke bërë 70 Kur'ane, si cili nga i ndom nga 6 pjesë. Po, po. Që me pas më letë vajzat me lexu, më shpesh. Se kush e donte një Kur'an, do të ato 6 pjesë i donte se kush. Se cilin veti, po, 6 pjesë më pas. Po. 6 pjesë i donte. Po. Po. E kështu Kur'anin duket edhe kujdesni për nëse është
ose është në shkatru ose është ashtu, po po të ketë një fletë të gëjshme ashtu, më ta njësëm në një plastik, më një jangë shumë. Ky është një pej koronave që e ke riparu? Po, po. Praktikisht ka qenë një shkoqër këtu. Po, po. Dhe e keni vendosë, e keni regullu. Edhe brenda ku ka pasë do një pjesë. Ky është një prej librave ose Korani me komentim, me shpjegim që Hoxha Ismail, djali juaj, e mban me vete vazhdimisht. Po, po. Duke asnjëherë nuk e lë dikon tjetër pas me vete. Po, po. Edhe faktikisht ju jeni kujdes që mos me unda faqet, mos me hum, mos me shkatruar, duke e bërë këtë punë kështu. Qyshe ndrej, qyshe banë këtë punë? A ki ndonjë mjeta, apo ki ndonjë makina, apo? Po, ka Kur'an që disa për këtyre i kom danë pjesë, po që se ka vend këtu, i bashkoj këto në e kap me kapsa. Dik, dik, dik. E ne i ven e kapakun për sive, pas taj kapakun, kitë kapakun e trash, ja njësë me një plastik kështu edhe, bëhet mirë. I ven, ja ven këtë në trash, i mos ashtu. Po pas taj ka që, po të mos ketë vend këtu për ato kapsat, se nuk lezohet pas taj e po të kapet aty, për kjetë e ngusht. Prishet praktisht. Ata mund ta qep pas taj, e kap ashtu ku kanë ato, bashkimet, e qep me gjilpon. E qep me gjilpon? E qep me gjilpon. Mashallah të vërkallah. Po. Edhe e njësë kështë vejë, bashkë. Mashallah. A harrohet shpesh Kurani, mas që ta mësash? A harrohet shpejt? Kurani harrohet, si që është dhe hadithi profetit sallallahu alajhi wasallam, përsëriteni Kuranin, sepse a ikën më shumë, më shpejt, më fort nga mendja njeriu se sa deveja që është e lidhur kërkon me ikë. Që duhet me pas kontakt vazhdueshëm me Kur'anin, duhet me përsërit vazhdimisht. Ndaj minimumi për një hafuz është përsëris një xhuz ditët. Më e mirë është ajo që përmendet ti 3 xhuza. Ai që nuk përsërit kaq gjë, nuk e ruan dot Kur'anin përmendesh. Do të ikë. Po, patjetër. Nëse ka ndodhur me intervista të tjera, nëse ne do ta bënim një provë me juve. Ta bëjmë një provë. Domethënë, një provë. Po. Ky është edhe Kurani me koment që ju e mbani me vete vazhdimisht. Unë do të asho disa pjesë ku të bindi konë praktikisht. Ku të dush më të pysim? Të pysim tash në surën Tawbe, ajetin 48, Eudhu Billahi min Shaitanir Rajim, Bismillahirrahmanirrahim, Lekadib të gawul fitnete min kablu, wa kallabu lekel umura, hatta gja el haqku, wa dhahara emrullahi, wa hum karihun. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم لقد ابتغوا الفتنة من قبل وقلبوا لك الأمور حتى جاء الحق وظهر أمر الله وهم كارهون ومنهم من يقول ائذن لي ولا تفتني ألا في الفتنة سقطوا وإن جهنم لمحيطة بالكافرين إن تصبك حسنة تسؤهم وإن تصبك مصيبة يقولوا قد أخذنا أمرنا من قبل وهم فرحون قل لن يصيبنا إلا ما كتب الله لنا هو مولانا وعلى الله فليتوكل المؤمنون يفتون هوج أخشي من إبان تيادر آياتي ترمضيت سورة طه وأنا اخترتك فاستمع لما يوحى أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وأنا اخترتك فاستمع لما يوحى إنني أنا الله لا إله إلا أنا فاعبدني وأقم الصلاة لذكري إن الساعة آتية أكاد أخفيها لتجزى كل نفس بما تسعى فلا يصدنك عنها من لا يؤمن بها واتبع هواه فتردى وما تلك بيمينك يا موسى قال هي عصاي أتوكأ عليها وأهش بها غنمي قال ألقها يا ولي فيها مآرب أخرى قال ألقها يا موسى فألقاها فإذا هي حية تسعى قال خذها ولا تخف سنعيدها سيرتها الأولى يفتون خوشا الله وشكو بليف أغني بيكي نغسوليا الفرقان 43 أرأيت من اتخذ إلهه هواه أفأنت تكون عليه وكيلا أرأيت من اتخذ إلهه هواه أفأنت تكون عليه وكيلا
أم تحسب أن أكثرهم يسمعون ويعقلون إن هم إلا كالأنعام بل هم أضل سبيلا ألم تر إلى ربك كيف مد الظل ولو شاء لجعله ساكنا ثم قبضناه لم تر إلى ربك كيف مد الظل ولو شاء لجعله ساكنا ثم جعلنا الشمس عليه دليلا ثم قبضناه إلينا قبضا يسيرا وهو الذي جعل لكم الليل لباسا والنوم سباتا وجعل النهار نشورا وهو الذي أرسل الرياح بشرا بين يدي رحمته وأنزلنا من السماء ماء طهورا وأنزلنا من السماء ماء طهورا لنحي به بلدة ميتا ونسقيه مما خلقنا أنعاما وأناسيا كثيرا. يفطن. بارك الله فيك. الله يشفيك. بارك الله فيك. فيكم بارك الله خير. وياك. فاكتيكيشت تي ديسا هيرا برمانت شنو كام هيفزن افورت بو بروهيمن اكالوفا دومهون që... Elhamdulillah. Inshallah zoti ta ruan këtë që e ki, inshallah e forcon edhe më shumë. Tash kemi edhe një nxënës dhe një pjesëtar të familjes Bardhoshi. Emrin? Idris Bardhoshi. Djali i? Sulejman Bardhoshit. Djali i Sulejmanit. Sa kemi zhut dita shkuran? 25 gjuza. 25 gjuza, do më thonë i din i kanë betën vetëm edhe 100 faqe. I din 500 faqe prej Kuranit. وَلَقَدْ آتَيْنَا دَاوُودَ وَسُلَيْمَانَ عِلْمًا وَقَالَ الْحَمْدُ لِلَّهِ الَّذِي فَضَّلَنَا عَلَى كَثِيرٍ مِنْ عِبَادِهِ الْمُؤْمِنِينَ وَوَرِثَ سُلَيْمَانُ دَاوُودَ وَقَالَ يَا أَيُّهَا النَّاسُ عُلِّمْنَا مَنْطِقَ الطَّيْرِ وَأُوتِينَا مِنْ إن هذا لهو الفضل المبين وحشر لسليمان جنوده من الجن والإنس والطير فهم يوزعون حتى إذا أتوا على واد النمل قالت نملة يا أيها النمل يا أيها النمل ادخلوا مساكنكم لا يحطمنكم سليمان وجنوده وهم لا يشعرون فتبسم ضاحكا من قولها وقال ربي أوزعني أن أشكر نعمتك أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأدخلني برحمتك في عبادك الصالحين. يوسي مسوسي كوروني تامندوني سا ماميروشت të fillohet prej surës më shkurtër të mësimit të Kuranit apo të fillohet prej surës Bekare prej fillimit të poshtë apo si mendoni që është metoda më e përshtatshme? Po, mendoj që të fillohet nga surët e shkurtra. Pra të fillohet me surën El-Fatiha, pastaj me surët e shkurtra, në fjalë të surës Tahme. Po. Xhuzit Tahme dhe në programin tonë kemi që nxënësi me fjalë mbasi futet në Kuran, mëson 5 xhuzat e fundit të Kuranit. Pra nga xhuzi Ame deri ke xhuzi Ahqaf dhe pastaj kalojmë tek surat e gjata. Të nxënësit që i mësoni, disa prej tyre janë fëmijët e juaj, fëmijët e tu, fëmijët e hoxhallarëve të tjerë që janë të familjes suaj dhe disa të tjerë janë edhe jashtë familjes suaj. A vreni ndonjë dallim mes nxënësve në këtë aspektin e hifzit? A janë fëmijët e juaj më përparimtar se të tjerët? Po normalisht që vrejet me fjalë ka raste që ka dallim me fjalë. Fëmijët tonë të cilët janë shembullorë me fjalë edhe me Kur'an, edhe me mësimet e tjera, por që ka edhe fëmijë të tjerë të cilët nuk janë prej familjes tonë dhe që janë edhe më mirë se sa fëmijët tonë në Kur'an edhe në arabisht edhe në lëndët me fjalë njohuritë islame. Edhe kjo për faktin se prindrit e tyre janë shumë të kujdesshëm ndaj tyre që ata të mësojnë Kur'anin dhe të marrin dituri fetare. Edhe për shkak kësaj për kujdesje ata me fjalë shkëlqejnë në mësime.
Praktikisht kjo është edhe një prej pyetjeve që kemi bërë shpesh në emisionet tona, që një rol kysh dhe të rëndësishëm e luajnë familja, prindet e fëmijëve për me arritë fëmijët me shku përpara ashtu siç duhet. Allahu të shpërblet, kjo është shumë saktë. Amin. أولئك هم الكافرون حقا وأعتدنا للكافرين عذابا مهينا والذين آمنوا بالله ورسله ولم يفرقوا بين أحد منهم أولئك سوف يؤتيهم أجورهم وكان الله غفورا رحيما يسألك أهل الكتاب أن تنزل عليهم كتابا من السماء فقد سألوا موسى أكبر من ذلك فقالوا أرنا الله جهرة فأخذتهم الصاعقة بظلمهم ثم اتخذوا العجل من بعد ما جاءتهم البينات فعفونا عن ذلك Përveç djemve që janë hoxhëllar dhe disa pyetyra hafiz, po ashtu edhe nipat, deshëm ta dim edhe për bijat e tua, që tregohet që i keni 4 vajza. Dhe mbesat e tua po ashtu. A kanë edhe ata, edhe ato a kanë lidhje me Koranin? Po, kanë lidhje me Koranin. Edhe ato disa pyetyra janë hafize, disa mezon kon edhe bijat aty do të thon mesat e nipërt e mi që lidhen për atyre edhe ata janë disa për atyre do të thon hafiza disa mirën me Kur'anin mashallah jam e kuptuam se ka qenë interesi juaj që vazhdimisht ata me dal me studiu me mësu me u lidh me Kur'anin po vajzat si arritën ta bëjnë këtë Vajzat njërën për atyre e kom pasu në shkollën që i të shoha djemë në të një mërësh në Tiran që të regohet, po? Një mërësh në Tiran. Pas taj, ajo është marrë gjithmonë me dave, ende tjerat, njërën e kom pas në dërsen e Tiranës, njërën për atyre gosët. Marrë me dërsen aty, Ana bon hafize pastaj emërtohemi burr i kom në Medinë bën një 7-8 vjet anë studime anë po edhe boni ka bënë dy fakultete atje në Ebija e Gocë vajza përveç se ka mësuar Kur'anin paska bërë edhe dy drejtime dy fakultete i ka një detyrë po vajza mashallah emri Ahmed Bardoshi djali Ismail Bardosht. Po që si Ismail Bardosht. Po. Jeni hafiz i Koranit. Po, alhamdulillah. Keni përfunduar këtu, hefëzën? Këtu me Gjagjallart, me babin. Alhamdulillah. Së vjetë që ke pas kërë ke përfundu Koranit? 10 vjetë. Ke fillu më herët, normalisht? Po, kam fillu më herët. Po, se di, kam qënë i vogël. Se majme. E pas taj e keni përsërit prap, hefëzën? Po, kam përsërit e vazhdoj ta përsëris. A ku ma vazhdoni ta përsërit ne? Po. Mashallah. A në lexon diçka prej Koranit? أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم الله خالق كل شيء وهو على كل شيء وكيل له مقاليد السماوات والأرض والذين كفروا بآيات الله أولئك هم الخاسرون قل أفغير الله تأمروني أعبد أيها الجاهلون ولقد أوحي إليك وإلى الذين من قبلك لئن أشركت ليحبطن عملك ولتكونن من الخاسرين بل الله فاعبد وكن من الشاكرين وما قدر الله حق قدره والأرض جميعا قبضته
قبضته يوم القيامة والسماوات مطويات بيمينه سبحانه وتعالى سبحانه وتعالى عما يشركون. Edhe fëmijët e mi, alhamdulillah, merren me Kur'anin, disa prej tyre janë hafuza, dhe të tjerët janë duke mësua, alhamdulillah. Në fakt, pas mirësisë Allah, subhanu wa ta'ala, unë kam dhe mirësinë e familjes dhe të fisit. Vetë kam mjaft angazhime, kështu që, alhamdulillah, vëllezrit e mi dhe motrat e mia janë marrë me fëmijët e mi. Edhe do të ngjej rastin që t'i falenderoj, e kupton, për këtë. Po, shpërblet. Është mirësi nga Allahu për mua. Dhe për fëmijët e mi që ata kujdesen për ta, më mësuan Kur'anin. Dhe do të këshilloja hoxhallar, do të këshilloja dhe besimtarët që të mos ngurojnë. Ti çojnë fëmijët në halaka. Se ndonjëherë domethënë vllai nuk i çon fëmijët ke vllai i tij, ndonjë xhelozia kështu, domethënë ose nuk i çon ke hoxha, ke ajo domethënë ka arsye nga më ndryshme pse njeriu nuk i çon fëmijët me mësuesë tjetri. Por është mirësi e madhe mësoj Kur'an përmendesh. Mësoj me kunduar Kur'an. Kështu që alhamdulillah, domethënë vëllezërit e mi merren më shumë se un ose ata merren faktikisht me mësu fëmijëve dhe nxënësve Kur'anin. Kur'anin. Edhe unë kuptohet që kujdesim për fëmijët, që ata shkojnë rregullisht në halaka, qoftë tek shtëpia apo tek xhamia, të mësojnë dhe të përsërisin Kur'an, po edhe bashkëshortja bën edhe punën e saj, madje ajo ka treguar dhe vazhdon të tregoj interesim më të madh i ndjek rregullisht fëmijët, ndërsa unë ndoshta një herë 2-3 ditë apo një herë në javët shikoj se si e kanë ecurin fëmijët në lidhje me Kur'anin. Ju jeni? Ishak Vardoshe. Djali? Ismail Vardoshe. Djali Hoxhës Ismail. A din ti, a ke mësu diçka për Kur'anin tu, familje? Po, alhamdulillah, jam hafiz. Hafiz edhe ti je? Po. Këtë Kur'anin e din për mes? Po. Mashallah. Duke e përsërit. Duke e përsërit. A për në lezon diçka? Do një pjesë për Kur'anin? Po, inshallah. Hadi, pësë. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وقال الذين لا يرجون لقاءنا لولا أنزل علينا الملائكة أو نرى ربنا لقد استكبروا في أنفسهم وعتوا عتوا كبيرا يوم يرون الملائكة لا بشرى يومئذ للمجرمين ويقولون حجرا محجورا وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا أصحاب الجنة اليومئذ خير مستقرا وأحسن مقيلا ويوم تشقق السماء بالغمام ونزل الملائكة تنزيلا الملك يومئذ الحق للرحمن وكان يوما على الكافرين عسيرا. Zakonisht ndoshta mundem më keq kuptuar te njerëzit se ju si hoç, familja juaj me prind, me vëllezër, me fëmijë, të gjithë mirëni vetëm merreni vetëm me Kur'an. Nuk keni ndonjë angazhim tjetër dhe mund të keq kuptohet se thua se gjithë feja mbetet vetëm këtu dhe nuk ka diçka tjetër jashtë kësaj. Ndonjë sharrim rreth kësaj problematike. Këtu më duhet bëj një korrigjim. Më bash halla. Ne merremi me Kur'an, Allahu na lehtësof që të merremi me Kur'an dhe më shumë. Por në fakt nuk merremi vetëm me Kur'anin, kemi dhe angazhime të tjera. Për shembull, unë merrem edhe me përkthime. Merrem edhe me mësime. U kam edhe udhëtime, se kam mësime në vende të ndryshme. Dhe i kushtoj Kur'anit një orë në ditë, prafërsisht në pjesë të ndryshme. Po, do më të them 24 orë, 1 orë ose 1 orë e gjysë përpiqem që të merrem me Kur'anin, a kupton, kaq.
pastaj kam edhe angazhime të tjera. Ndërkaq fëmijët e mi ndjekin shkollat dhe për shembull në shkollën nënvjeçare ka patur nga djemtë e mi të cilët kanë qenë shkëlqyshëm. Kam pësu Kur'an për mendësh, janë bërë hafuza Kur'an dhe në mësime kanë qenë shkëlqyshëm. Në gjumë, shkëlqyshëm. Matematikë, shkëlqyshëm. Po, përmen këto si lëndët kryesore që kemi na, më kupton, që për cilat jepet provim në, në provim kur mbaron shkollën në djeqare. Pra duhet të them, do më thënë që nuk duhet që ne të lëm aspektet e jetës, angazhimet e jetës. Nuk në mëson kështu Kurani, nuk në mëson kështu Islami dhe lehtësisht mundet që prindi, mundet besimtari, mundet fëmija të merret dhe me Kuranin dhe të plotësojë dhe kërkesat e jetës. Më kujtohet para disa vitesh kisha djalin e vogël, do e fusja në klasë parë bashkë me vllajin, djalin e vllajit. Mirë po, në kopësht nuk ishin qenë ato pak shumë, nëse në kopësht tuk e lagjes kishim, ati e kishin një qik largë, edhe unë i kisha futë në Kuran ata, edhe kishin pësu nga 5 gjuza ata. Edhe kur do t'i regjistrojmë atje mësusja kudestare që do t'i merrte, çdo njëra prej tyre nuk donte t'i merrë se pyesa, ka qenë kopësht? Jo. O, po këtu me këto, këto zinë si që fare. Nuk kam të gatit. Asi vështirësi, këto zinë si që. Dhe çdo njëra kërkonte t'i largonte. Deri sa drejtoresha ja ngeci njërës për atyre mësuseve. Por ajo që dua të them, për 3 muaj arritën t'i kapin ata dhe u bën të parë të klasës. Se Kurani zhvillon trurin. Ku ka si Kurani, thonë që aktivizon trurin dhe u bën të parë të klasës, edhe vazhdimisht ato të parë të klasës, dhe isha kaluën ato në klasë. Faktikisht një shembull, është një shembull konkret edhe për neve atje, sidomos trojë shqiptare, nga se është një farë lloj mentaliteti që njerëzit mendojnë se nëse merresh ti me Kur'an, do të mbetesh mbrapa në lëndët e jetës që dyrin. Është saktë, është saktë ato. Një orë në ditë, dy orë në ditë. Në Kur'an. Përkundrazi Kur'ani si zhvillon trurin, e zhvillon trurin, e forcon. Madje do të themi që kush merret një orë apo një orë gjysmë ditën me Kur'anin mund bëhet hafuz. Dhe në moshën 40 vjeçare. Pa u shkëput mjeku, inxhinieri, tekniku, llogaritari, ekonomisti, kushdo qoftë. Pa u shkëput nga jeta. Në vend që të shohë një film, një telenovel që ndoshta mund të shkatërrojë atij të ardhmen ose të fëmijët, familjen kështu me radhë, merret me librin e Zotit. Një orë ndarë, ose një orë mas sabahut, apo një orë gjatë natës, apo orën kur e ka më të përshtatshme. Dhe kjo është e mjaftueshme. Po. Pastaj do ta bëjmë edhe një provim për hafizin e radhës. Zakonisht i bëjmë 3 pyetje, siç kemi bërë edhe me disa hafiz të tjerë. Do t'i zgjidhni disa vende ndryshme prej Kuranit. Surën An-Nisa, ajeti 27. والله يريد أن يتوب عليكم ويريد الذين يتبعون الشهوات أن تميلوا ميلا عظيما أعوذ بالله من الشيطان الرجيم والله يريد أن يتوب عليكم ويريد الذين يتبعون الشهوات أن تميلوا ميلا عظيما يريد الله أن يخفف عنكم وخلق الإنسان ضعيفا يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل إلا أن تكون تجارة عن تراض منكم ولا تقتلوا أنفسكم إن الله كان بكم رحيما ومن يفعل ذلك عدوانا وظلما فسوف نؤتيه ومن يفعل ذلك عدوانا وظلما فسوف نصليه نارا وكان ذلك على الله يسيرا يفتن Surën Al-Anfal, ajeti 36. Innal ladhina kafaru yunfiquna amwalahum liyasuddu an sabilillah. Innal ladhina kafaru yunfiquna amwalahum liyasuddu an sabilillah.
فسينفقونها ثم تكون عليهم حسرة ثم يغلبون والذين كفروا إلى جهنم يحشرون ليميز الله الخبيث من الطيب ويجعل الخبيث بعضه على بعض فيركمه جميعا فيجعله في جهنم أولئك هم الخاسرون قل للذين كفروا إن ينتهوا يغفر لهم ما قد سلف وإن يعودوا فقد مضت سنة الأولين يفضل حفظ يفضل بارك الله فيك سورة الأحزاب آية بستانية ترجي من تشاء منهن وتؤوي إليك من تشاء ترجي من تشاء منهن وتؤوي إليك من تشاء ومن ابتغيت ممن عزلت فلا جناح عليك ذلك أدنى أن تقر أعينهن ولا يحزن ويرضين بما آتيتهن كلهن والله يعلم ما في قلوبكم وكان الله عليما حليما لا يحل لك النساء من بعد ولا أن تبدل بهن من أزواج ولو أعجبك حسنهن إلا ما ملكت يمينك وكان الله على كل شيء رقيبا Faktikisht edhe hafizi i radhës doli ashtu siç edhe menduam, pra hafiz i vërtet inshallah. Përveç Kuranit, a dini ndonjë cilësi tjetër me cilën dallohen ata? Përveç Kuranit dhe për aq sa i njoh dhe nuk i njoh pak, dallojnë për përkushtimin ndaj fesë, dallojnë për moralin, dallojnë për faktin se atë që e besojnë e praktikojnë. Gjithashtu vlen të theksoj edhe faktin se tek fëmijët e gjyshit Suf Pardoshit, tre prej tyre janë hafizat të Buharit edhe të Muslimit. Shpresoj që edhe tek niprit e gjyshit Suf Pardoshit të ketë shumë hafiza të sunetit, që ka është nevojshme për umetin. Kjo koha juaj, jeta juaj e bëjshme, elhamdulillah Allah ju ka dhonë edhe ymër gjatë, inshallah edhe më tepër dhe me veprat mira. Duke kaluar, duke thonë para komunizmit, pastaj kohë e komunizmit me veshtërsit që i tregove disa pikture veshtërsive, normalisht se ka dhe më shumë, që nuk janë treguar. Dhe pastaj vjen kjo koha tjetër që është, ndoshtë ajo koha e lulzuar e familjës tuaj, ku keni nipa, fmit, besat, vajzat, dhe më hëndë djemët, vajzat, nipat, besat, gjithë, të gjithë kjo familje e madhe, kanë kujdesin, kanë lidhjen dhe merren dhe angazhohen me Kur'anin. Si ndjeheni ju kur i mendoni këtë periudhë dhe këtë kohën e tashme që ju jeni duke jetuar tash me këta fëmijë dhe mbesa dhe nipa? Unë tani jam shumë i kënaqur që fëmijët e mi edhe fëmijëve të mi, domethënë mi nipa e mbesa, mirren gjithë me Kur'an. Elhamdulillah. Kjo është në më thonë, falendrim i takon Allahut se ai ka dash i ka bon në këtë mënyrë. Unë menoj hu që Allahut ka dhonë ma shumë sa që ke dashti. Elhamdulillah, po, ta dhonë Allahut, elhamdulillah. Unë jam i knaq me caktimin Allahut, aqë sa ka dash Allahut, ka dhonë, elhamdulillah. Mashallah.